Godina e Shumëbës nuk do të jetë filial i kompanisë gjermane të kabllëve elektrik Nexans. Një firme e përpunimit të frutave nga Kosova ka treguar interes për të ushtruar aktivitetin në këto ambiente. Lajmi është bërë ditur nga kryetari bashkisë Korçë Sotir Ajshfilo, i ftuar ditën e njëjtë në emisionin Pyetja Ime në RTS Korça me gazetaren Konstanca Koçi. I pyetur nëse firma gjermane e cila do të hapte rreth 1000 vende pune është të tërhequr, Filo tha se projekti nuk është anulluar, por është shtyrë në kohë nga ana e kompanisë. Pritej që në Korçë të vinte edhe një kompani e mirë njohur, Nexans, e cila pritej të krijonte 1000 vende pune. Kam përshtypjen se nuk do të vi kjo kompani, por është zvendësuar me një kompani tjetër. Çfarë ka ndodhur? Projekti me kompaninë Nexans nuk është anulluar, por nga ana e kompanisë jemi njoftuar që për shkak të konjunkturave në tregun global të automjeteve, prodhimit të automjeteve, ata kanë marrë një vendim për ta shtyrë në kohë fillimin e realizimit të këtij projekti në qytetin tonë. Ndërkohë që Bashkia e Korçës edhe në funksion të mbështetjes të atyre bizneseve që duan të vinë dhe të fillojnë një aktivitet në qytetin ton ka ofruar një kompani tjetër e cila është një kompani që ushtron aktivitetin e saj në drejtim të përpunimit të produkteve bujqësore, kryesisht të frutave, të cilët do të vinë dhe do të fillojnë aktivitetin e tyre në qytetin ton. Janë pikërisht ato produkte bujqësore të cilat fermerët kishin dhe kanë vështirësi për t'i tregtuar, pasi janë prodhimi i cilësisë të 2-3, i cili shitet më me vështirësi. Rekonstruksioni i godinës së Shumëbës, një investim i qeverisë shqiptare nëpërmjet fondit të zhvillimit të rajoneve për të krijuar infrastrukturën e përshtatshme për ngritjen e filialit të kabllëve, do të vijojë dhe do të përfundojë së shpejti. Së fundmi Bashkia e Korçës ka miratuar në mbledhjen e Këshillit Bashkiak nisjen e procedurave për dhënien me qira të ambienteve. Investimi duket se do të vinë në ndihmë fermerëve të qarkut të Korçës, ndërsa do të hapen edhe vende të reja pune.